Mirë, jemi këtyre prap, zonja e zotrinë, tani me Angelo Harunin, si çdo të martë, për të folur për çështjet e ekonomisë. Aulona, po thoshte pak më parë, flasim për ekonominë e të rinjtë sot, në dita jonë. Mirëmëngjes, Angelo. Mirëmëngjes. Angelo, ti ke ndjekur gjatë gjithë këtyre netëve të protestës dhe mbase duke qenë aty në mes të rinjve të atyre që protestuan edhe që shpeshherë jemi përpjekur për të kuptuar se pse po protestonin, mbase mund të kesh kuptuar diçka më shumë. Ndjesia jote, jo vetëm si gazetar, po edhe ti je djalë i vet, çfarë kuptove? Pse ata të rinj dolën në protestë? Ose çfarë dhe ai kuptuan se sa duhet ata? Po, bashkë me këtë, se ti dhe të tjerë natyrisht i pat ngafër, kush ishin këta? Mm-hmm. Se kemi dëgjuar njerëz nga studiot, me thënë drejtën, me gjysdyke Floriri që na i përshkruajnë këta të rinj, po ti pe nga pranë kush janë? Atëherë, së pari, shumë e kanë quajtur protestë ose të gjithë e kanë quajtur protestë, por për të rinj kjo është një revolt. Dhe veçanërisht për ata edhe më të rinjtë, ata minorenët që shpesh edhe në për studio, si të shtuat i blendi, janë quajtur edhe ndoshta kontingenti krimit apo element kriminal në këtë protest. Por për ta është thjesht një revolt ndaj kushteve të tyre të jetesës. Shumë prej të rinjve të cilët i kemi pyetur e thonë edhe shprehen shumë të keqardhur kur e deklarojnë këtë që nëse nuk do të kishte qenë pandemia, këto vite ata do të ishin larguar nga Shqipëria. Dhe kjo është diçka që fatkeqësisht e mendojnë 90% të rinjve. Kjo është ajo që zbulojnë anketat. Është një shifër jashtëzakonisht që duhet ngrejë disa alarme, është një shifër shumë shqetësuese. Madje edhe vetë studimet deklarojnë që brenda diçka rreth 20 apo 30 viteve Shqipëria mund të zbrazet nga të rinjt me këtë normë largimi, me këtë ritëm me të cilët ata po largohen. Pra është një protest jo vetëm që merr shkas nga vrasja e të rinjt Klodian Rasha, por gjithashtu nga papunësia e lartë, nga mungesa e një sistemi arsimor që t'i ofrojë atyre një punë apo një jetë, mundësinë për një jetë dinjitoze. Ndërkohë që edhe më të motivuar janë minorenët në këtë protestë. Nuk janë ndoshta shumë prindër nga shtëpia mendojnë fëmijën e tyre thonë për djalim do të ditën protestë apo vajza ime nuk do të shoqëroj kësaj turme. Ata janë ndoshta prindrit e tyre nuk e kanë një televizor apo prindrit e tyre me shumë gjasa nuk janë duke e parë këtë emision. Prindrit e tyre janë me shumë gjasa njerëz të cilët sot janë pa punë, që nuk kanë se çfarë t'i ofrojnë bukën në tavolinë në tresën e ushqimit fëmijëve të tyre. Edhe Eurostatet e deklaron që 70% e familjeve shqiptare, të cilët kanë të paktën 2 fëmijë ngarkim, nuk kanë mundësi të bëjnë asnjë javë pushime në vend, e jo më t'i ofrojnë luks fëmijëve të tyre. Dhe këta janë pra personat që dalin sot në protestë, nuk është vetëm për Klodian Rashën, por mbi të gjitha për të ndryshuar diçka në mënyrën e tyre të jetesës. Mm-hmm. Nëse do të mundoheshim që të kuptonim shkaqet atë që ti e konsideron revolt, pra jo protest, por revolt, më pëlqen që mundohesh ti japësh nuancën e duhur, sepse ka një ndryshim. Ajo që kemi vënë re ne është që për ta flitet, po nuk dua të hyjmë pjesës politike dhe si përshkruajmë këtë bisedë e bëjmë pak më vonë. Por le të flasim pak. A kanë ata shanset që meritojnë, Angelo, ti je gazetar i ri natyrisht, po je gazetar i ekonomisë dhe shikon vazhdimisht edhe makrot edhe mikrot e Shqipërisë, pra në shumë nivele. Si duket për një të ri sot, që të dalin në jetë, që të krijojë një familje, që të blejë një apartament diku në Tiranë, pastaj të rrisë fëmijë, të çojë ata në kofsh, në shkollë, nëse do t'i çosh realisht mirë, pastaj duhet të paguash ekstra, pavarësisht se janë shërbime publike këto për një shkollë private, ku diun se çfarë, pra kostot e jetesës e të bërit një jetë, nuk po them luksoze, por dinjitoze, sa janë sot? Atëherë, shanset për të arritur këtë në rrugën më të drejtë të mundshme, pra në rrugën që do të ndiqte çdo bashkëmoshatar i tyre, bashkëmoshatarimi në Europë, nuk ndodh. Është diçka jashtëzakonisht shumë e vështirë, do të jenë profesione shumë veçanta dhe që do të kërkojnë shumë mund nga pas dhe që shumë pak veta ja dalin. Ne kemi shifrat. Instati deklaron që të paktën 15% e të rinjve sot që kanë një diplomë universiteti janë të papunë. Është diçka, është një shifër alarmante krahasuar me vendet e tjera të rajonit dhe më pas me Europën. Por mbi të gjitha, organizata botërore e punës deklaron që 30% të rinjve janë të papunë dhe pjesa më e madhe tyre sigurisht e kanë edhe një shkollë. Mm-hmm. Të rinjve e konceptojnë kështu tregun e punës sot, që nëse nuk e mik apo nuk je pjesë e një partie,
nuk e shanse të punësohesh të paktën në një vend pune dinjitoz. Dhe kjo reflektohet më pas në dyndjet që bëhen në për tuan të arsuar një parti edhe më pas edhe pjesëmarrjet në protesta pikërisht në siglat e këtyre partive politike. Dhe sigurisht alternativa kryesore që e thamë është edhe emigracioni, qoftë duke bërë një punë të ndershme jashtë që kryesisht shërben për të ushqyer familjen që ke në Shqipëri, punosh disa vjet më pas të rikthesh për të hapur një biznes vogël apo është edhe paraja e shpejtë që fatkeqësisht shumë të rinj detyron të shtyhen drejt kriminalitetit në dyert e Evropës. Në fakt, kjo vjetrene e kemi hedhur dhe si temë këtë në Facebooku në gjysjen edhe kemi pyetur teleshikuesit tanë, po lezoja dhe po shikoja disa prej komenteve në fakt, sepse duke jo, vjetre një loj mos besimi dhe tek shanset që u mungojnë të rinjve. Pra pyetja jonë është, sa mundësi ekonomike kanë të rinjë shqiptarë të ndërtojnë të ardhme në vendin e tyre, ja shna fa? Ja për shumë Greta thot rinja zero, politikanët po, rojnë si mbret, prandaj dhe ikën rinja. As zero mundësi, thot breti nuk kanë, sepse madi kanë minus, por dhe po vazhdojnë kështu të rinjë do t'ikin nga Shqipëria dhe nuk do të kthehen më fare në vendin tonë. Por dikush tjetër i shikon dhe me sy tjetër, po të rinjë thot tërë ditën në kafe, natyrisht që do të bëhen dembela dhe mundësi do t'jenë zero dhe vazhdojnë të ushqejnë prindrit akoma. Tjetër përgjithësim pa vlerë fare, më thënë drejtë. Zero, zero, thot dikush pra... Kjo është mos mendohesh kur shkon. Dikush e quan dhe një pyetje retorike këtë, madje, sepse është pyetje që ka vetë përgjigjen brenda. Dhe e tjera e tjera, pa po të shikoni ka shumë zero këtu në komentet dhe e shikojnë pra ratisin nga vendi në thonjza kjo gjë si një e vetme mundësi pra për të parë shanset dhe si thua shanset dhe mundësit për të ndërtuar një të ardhme edhe jashtë vendit. Pra Angelo, ti mendon që këto arsye pra janë mjaftueshëm për të hedhur syt për te. Pra ne kemi parë dhe kemi raportuar shpeshherë. Kemi parë infermierë të cilët largohen, sidomos infermierë të cilët mbasi mbarojnë studimet, se e dim sa gjata janë studimet për dalë infermier apo mjek, menjëherë futen në një kurs të gjuhës gjermane. Dikush tjetër mund të thoshte, "Ok, në rregull, në gjithë Evropën ndodh kjo, njerëzit duan të rinj duan të provojnë eksperienca të reja." Por është thjesht një eksperiencë e re për të rinjt shqiptar apo është një shans për një jetë më të mirë? Atëherë sigurisht mjekët largohen edhe në Europë, largohen edhe nga Gjermania për shkuar në Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ka lëvizje migratore në të gjithë botën. Por arsyeja sepse ata nisin shkollën nuk është për të emigruar, është për të shërbyer komunitetit, ndërsa në Shqipëri është pikërisht kjo që un po studioj sot për mjekësi apo për infermieri pikërisht për të larguar në drejtim të Europës dhe kjo është diçka fatkeqe. Por një pjesë e vogël do të arrin ta përfundojnë këtë shkollën e mjekësisë. Pjesa më e madhe e të rinjve sot ka vetëm një shans, ai është call centeri që siç e dim është një punë zërëse je fizikisht në një vend tjetër të botës duke qëndruar ndërkohë në kufjen nga Shqipëria. Ç'kemi asgjë kundër punës së call centerit, që mos ta paraqyjojmë se absolutisht, por kur është një shkollë, është çka se punë në shërbim të një shteti tjetër, atëherë pse mos ta eliminosh edhe këtë hallk të ndërmjetme dhe për të shkuar drejt për drejt atje. Në fakt, njëra ndër sepse jemi në temat e ekonomisë, njëra ndër çështjet që doli gjatë pandemisë ishte kjo që u pa se shumë nga shërbimet mund të ofroheshin përmes telefonit dhe se si Shqipëria mund të ishte një treg, po themi pune, për oferta që tani vijnë nga India apo nga vende edhe më të larta, për shkak të si asistent. Kjo është një gjë tjetër për shkak që kanë. Ku ti mund të shërbesh si asistenti dikujt që punon në Manhattan dhe i përgatit gjithë gjërat që i duhen dhe gjithçka ndodh online dhe këtë po e bëjnë indianët. Aktualisht pra, sepse është më lirë për një amerikan të ketë një asistent si thua virtual që nuk e takon, por që e ka atje. Dhe ne nuk kemi parë që të ketë lëvizje, po themi, nga ana e qeverisë apo diçka ripërshtatje të mundshme të ekonomisë pas pandemisë dhe gjërat që do të ndryshojnë në këtë aspekt. Por le të bëjmë diçka, Angelo. Sa paguhet mesatarisht njëri kur del në jetë? Qoftë ky dikush që punon, po themi, thjesht apo dikush që mund të ketë mbaruar një shkollë, atë ketë marrë një diplomë. Dhe bëjmë një llogari të vogël se sa e vështirë apo e lehtë është për t'ia dalë ballë jetës, po themi, pa pretendime tepër të mdhaja, të për të larta në Shqipëri. Atëre, për sa paguhet një njeri, statistikat e instatë nxjerrin që paguhet mesatarisht më shumë edhe se sa shqiptari mesatar, që do të thotë mund paguhet më shumë edhe se i jati, por kjo mund tjetë edhe për shkak të një anomalie statistikore, ku paga këtyre të rinjve deklarohet e plot, për shkak që punojnë call center dhe janë një mbikëqyrje më të fortë nga ana institucioneve, ndërkohë që prindrit e tyre mund të paguhen pse jo edhe në zezë, siç ndodh sot në 30% të tregut të punës. Ky është njëri aspekt. Nga ana tjetër, meritokracia që është baza e karrierës dhe baza
që ti synon në një vend pune, pra kush punon më shumë ose kush punon më mirë, të ngjitet në karrierë, të përfitojë një rritje page, për të rinjtë sot është diçka shumë e vështirë. Jo vetëm sepse shpërfillen për shkak të moshës, por shpërfillen për shkak se edhe të eksperiencës dhe të kësaj eksperiencë të munguar që nuk e afrojnë as fakultetet. Sot fakultetet janë shumë larg, janë shumë distant me tregun e punës, nuk të përgatisin për karrierën në vim, nuk përgatisin për karrierën që ti do kesh. Në çdo vend pune që do shkosh, do të përgatitesh apo do të trajnohesh minimalisht 6 muaj, 1 vit apo 2 vjet për të marrë atë zanat të cilin do duhet të kishte ofruar shkolla. Kështu që kjo pastaj nuk kupton edhe shumë gjëra tjera që vin pas. Po mirë, Angelo, duke qenë se për të rikthyer tek protesta dhe tek pritshmërit që janë, ishte darka e gjashtë në brëm dhe pam që ishte disi më e qetë, shumë e qetë sesa atë parat. Ke ndonjë sinjal sepse edhe pse lajmërimet bëhen nëpërmjet rrjeteve sociale në thjesht disa orë përpara gjithsesi, por mendon që do të ketë vazhdim të saj, pra do të ndoshta më paqësorë, thjesht një grumbullim përpara kryeministrisë apo shesheve kryesore në kryeqytet? Edhe nga njerëzit që janë bashkuar protestës përgjatë këtyre dy ditëve të fundit, po shohim që po ndodh një transformim i saj. Nuk bëhet më vetëm një protestë për të kërkuar drejtësi për Klodianin, po bëhet edhe një protestë duke bashkuar kauza të ndryshme. Pra i bashkohen njerëz që kanë parë tushembet të teatrit përpara syve tyre, njerëz që kanë, le të themi, protestuar për të mos ndërtuar një kopsh lërash në parkun artificial të Tiranës, dhe kauza të tjera të ndryshme që edhe një herë kërkojnë të rikthehen në vëmendje dhe të krijojnë, ndoshta le të themi, një protestë amalgami, protestë të bashkuar të shumë kauzave të ndryshme. Ndoshta është disi duke u zbehur, le ta pranojmë këtë protestë, dje ishte vetëm çereku i personave që kanë marrë pjesë përgjatë ditëve të fundit, por pikërisht përmes këtyre elementëve të rinj edhe mund të ketë një shans që të vazhdojë ditët e ardhshme. Por nga ajo çfarë pam dje, ndoshta edhe për shkak të temperaturave të ftohta në Tiranë, ishte një pjesëmarrje ulët që automatikisht e lë të mendoshin, ndoshta sot edhe mund mos ketë një protestë, edhe pse sigurisht në rrjetet sociale diçka e tillë është paralajmëruar. Protest mund mos ketë grumbullime, por kam përshtypjen se aq kohë sa çështjet mbeten, aq kohë sa problematikat mbeten, kjo është vetëm çështje kohe përpara se të gjejë një tjetër, po themi, shpërthim. Pra, dua të them këtë gjë që është koha që shoqëria të vër gishtin kokës edhe të shikojë se si po e trajton rinin edhe çfarë detyrime shkan ndaj rinisë apo arsimon se duhet apo investon sa duhet apo kujdeset sa duhet për brezin që do jetë Shqipëria nesër edhe më tan kur ne kemi lënë stafetën. Por nëse ne thjesht presim që të mbarojë kjo protestë, të ardhi veliu të mbaj vendin e punës edhe pasaj jeta shkon e qetë, kam përshtypjen që do të gënjejmë veten nëse i vëmë kapak me aq. Këtu kanë nevojë për më shumë mësime se kaq. Mirë, kemi disa çështje tjera që donim të prekim pak me ty, Angelo, sepse kemi parë se ka qenë edhe në lajmet tek ADCN që investimet e huaja dhe emitancat kanë qenë në rënje, pra për vitin 2020. Natyrisht, pandemia pra ka ndikuar dhe më shumë para janë në buxhetin e shtetit si pasojë më pak të ardhurave. Atëherë, ajo çfarë ndodh është që Shqipëria, le të themi, ka katër burime kryesore për nga ku vjen valuta. Pra është para e cila futet në ekonominë shqiptare, është le të themi një para që qarkullon shtesë dhe që ndihmon biznese e individ, nxit punësimin, bën mundur rritjen e pagave e të tjerë të tjerë. Dhe këto janë së pari remitancat apo ndryshe të ardhurat nga emigrantët, dërgesat e tyre drejt familjeve që kanë mbajtur kanë mbajtur një peshë të madhe për një kohë jashtëzakonisht shumë të gjatë në Shqipëri. Dhe këtë vit janë në rënje, duke bërë që automatikisht familjet që i përfitonin ato sot janë më të varfra. Por këtu duhet të kemi parasysh që shumë emigrantë këtë verë nuk arritën dot as të vinin në Shqipëri. Dhe po ashtu edhe ky vit i ri do të gjejë shumë familje të zbrazura nga të afërmit e tyre që nuk do të mund vinë për shembull nga Greqia me idenë se do të mbajnë një javë rradh në kufi për të ardhur edhe për të shkuar sërish në Greqi. Po pas asaj që hoqën ata në gusht kanë përshtypjen që nuk duan ta provojnë sërish, pra në të ftohtë tash. Kështu që edhe para që ata do të cilin me vete këtë vit do t'jenë ose më të pakta ose nuk do t'kenë para për këtë familje. Burimi tjetër i të ardhurave janë, si që thete ti, investimet e huaja direkte. E dim që TAP-i dhe Devolli, pra hidrocentrali Devolli dhe gasjellësi TAP, kanë qenë dy projektet kryesore, dy projektet madhore që ndër vite kanë cilë një peshë të jashtëzakonshme në një fluks të madhë parash në ekonominë shqiptare.
Këto dyja janë drejt përfundimit apo de facto kanë përfunduar janë proceset e fundit. Dhe ne ende kemi nevojë për projekte të tjera për t'i zëvendësuar. Kemi ndoshta një park fotovoltaik apo një tjetër I cili pritet të shpallet, por në numra, në shifra absolute janë shumë herë larg këtyre dy projekteve madhore. Dhe kjo diçka tani po ndihet dhe investimet e ujeja janë në rënje. Shqipëria vazhdon të bëjë hapa pas në renditjen e doing business dhe kjo sigurisht që nuk e ndihmon atë. Aspekti tjetër janë eksportet, që do thotë tregtia e mallrave shqiptare. Edim fasonet janë tashmë në krizë. Spanja, Italia sot kanë të tjera halle, kanë për të përballur me krizën shëndetësore, nuk mendon kush për të bler rroba, edhe pse jeta sigurisht duhet të vazhdojë. Por eksportet shqiptare kur I kemi kaq të vogla, që do thotë kemi kaq numër të kufizuar produktesh, drejt një numri kaq të kufizuar vendesh partnere, ne e absorbojmë menjëherë krizën, që do thotë që jemi të parët që prekemi nga kjo dhe për të rigjeneruar eksportet pavarësisht një rritje të lehtë në tetor, do duhet presim që e gjithë bota të bëhet mirë. Dhe aspekti tjetër sigurisht janë edhe parat nga turizmi që këtë vit pothuajse ishin më pak se gjysma, pavarësisht turizmit patriotik, turizmit nga Kosova, ishin shumë pak, asaj që duhet të ishin dhe shumë pak për të justifikuar ato familjet e cilat realisht mbahen më pas të gjithë vitin me ato të ardhura që sigurojnë nga turizmi. E drejtë. Mirë, në fakt gjetur lajm që ka qenë në paktën lajmet ekonomike të rëndësishme, por që na prekin gjithë është edhe për sa takon rivlerësimit të banesave. Pra, pritet që të bëj brenda këtij viti, por me sa duket edhe ky është shtyr për shkak të pandemisë apo jo? Po pikërisht ishte fundi I vitit, data 31 dhjetor, afati I fundit për bërë rivlerësimin e banesave, tashmë është shtyr dhe të gjithë kanë mundësi ta përfitojnë ato deri në datë 30 shtator. Edhe një herë për ata që nuk e kanë ndoshta të qartë se çfarë është rivlerësimi I banesave. Ti do të paguash një taks për të bërë matjen e vlerës reale të pronës tënde. Dhe të vlen veçanërisht nëse ti kërkon që ta shesësh atë. Le të themi që ke bler një shtëpi përpara 10 vjetësh dhe sot ka një vlerë në treg shumë herë më të lartë. Nëse ti e shet atë pa bërë rivlerësimin, ti do të tatohesh me 15% për diferencën midis çmimit të shitjes dhe çmimit të blerjes. Dhe mund të përfundosh duke paguar 2000 euro, 3000 euro, 4000 euro, të cilat I merr shteti. Akoma dhe më rëndësh për kjo barë tatimore për ata të cilët kanë pasur një shtëpi që para viteve 90 dhe mundësisht e kanë, le themi, privatizuar atë kundrejt një vlere prej 20.000 lekësh. Kjo është shumë e qartë pra, Angelo, pra nëse ti e ke trashëguar një shtëpi, po themi nga koha kur apartamentet kaluan nga sistemi komunist në pronësi të banorve, Atëherë ti ke me vlerë pothuajse zero, po e llogaris me vlerën e sotme, sot mund të kushtojë 100 milion, do të nifeshin të 100 milionët si fitim. Do të paguash 15 milion lekë të vjetra tatim pra mbi të, sepse është kjo, ndërsa nëse ti e rivlerëson, atëherë do të paguash shumë më pak. Paguam vetëm 3 milion edhe kurse në automatikisht 12 milion. Po, atëherë pyetja që lindesh kjo, këto ishin para që do ja japim shtetit, këto 15 milion. Atëherë shteti pse na jep mundësinë të mos ja japim këto para? Sepse shteti është në vështirësi. E vetmi arsye sepse bëhet një proces I vlerësimit banesave është shteti të grumbulloj para në arkën e tij. Pra I do sot, më pak, shumë më pak, po sot. I do sot, I do në vazhdimësi, I kërkon të shfrytëzojë ata njerëz që nuk e kanë bërë, por ta kemi parasysh që kjo bazë është duke uzaruar ata që nuk e kanë bërë ende rivlerësimin e banesave. Pasi ka pasur edhe një tjetër amnistin thonjta, pasi është një formë amnistie që ti paguam më pak taks. Dhe shteti tashmë është I dëshpëruar në përpjekjen e tij për të thithur sa më shumë para nga ky proces. Megjithatë kjo do të jetë një formari mirë edhe për sektorin e shitblerjeve të banesave sepse gjithsesi qarkullon paraja dhe sjell natyrisht edhe fitime në këtë sektor. Mirë, jemi në fund Angelo për sa takon dhe hapësirën që kishim bashkë. Faleminderit si gjithmonë. Faleminderit juve. Faleminderit.